Strofci është një vend banim kodrino romalor që shtrihet 18 km në jug të Vushtris. Është vend banim i vjetër, i li Rotterdam. Këtë mësëmiri e deshmon top gërma dhe e madhe me emrin Gjydet, ku edhe sot e kësaj dite janë ruajtur themelet e mureve të kalas. Ashtu si kurse fshatra tjera, edhe ky fshat ka kontribuar në levizje të ndryshme për çlirimin e trojeve shqiptare nga pushtuesit të ndryshëm. Me 16 mars të vitit 1962, prindërve Zeinullah e Zeinije Jasharit nga fshati Strofc i komunës e Vushtris, u lindi femija i katërt, të cilin e pagëzuan me emrin Jashar. Mahmuti, Kosumi dhe Jenuzi ishin tre vëllezrit me të mëdhenjtë të Jasharit, kurse të fiku, Faiku dhe Mahmuti i ri, me të vegjël se ai. Në vitin 1970, familje e Jashari përjetoj një tragedi të rëndë, e cila mori jetën e dy djembe, Mahmutit e Kosumit në vendin e tyre të punës. Ata gjetën vdekjen të helmuar me gaz metani në një grop të ngjilli. Jashari shkollën fillore e krejo në vend lindje në Strofc, dërsa shkollën e mesme e vazhdoj në Kastriot. Sigur se në shkollën fillore, ashtu edhe në atët të mesme, ishte i daluar për nga suksesi i mirë. Suksesi cili ja mundësoj regjistrimin në Akademinë e Atëhershme Ushtarake në Mostar të Bosnje-Hercegovinës. Jashari ishte një djali i shëndosh, ishte shumë i shkaft, ishte nëzënës i mirë, i dënë të shokët, i dënë të edhe asimtarët e ti, edhe të e pa na aftësit e tina profesionale edhe shkaftësit e tina trupore, i patëm uzu ati që të shkojnë një shkollë ushtarake. Këshillën tona e patë marë edhe patë shkue, hynin e provime, patë dhanë provimin, vazhdoj mësimet ja dy vite në një shkollë të mesme për oficer në Mostar, por duke parë pa drejtësit, ky një ditë aty rebelohet edhe ata e largojnë nga shkolla. Me të kthyer në vendlindje, Jashari arriti të inkuadrohet në punë në minierën si përfaqësore në bardhë të madhë afër Kastriotit. Në këtë minierë punoj deri në kohën e zbatimit të masave të dhëndshme të pushtuesit sërb në këtë ndërmarje. Në fillim të vitev në djeta, kur ai u përjashtua nga puna, si kurse dhe shumë kolegë të ti shqiptarë. Edhe i në konën me skomje, kena po skomje shumë trona, u të të rumë për më merën më në dzirë që mërë, edhe për më me gjallë të qyshë. Po ja nesin qatë që edhe që mërë nuk në lashin me nëzirën neve, as më me gjallë. U detyrojshëm që edhe që mërën kërë nesëm për me qumë e shijitë, për me në e morë, jo me qumë stanitë policisë ku e këshën detyren, për në meshen edhe në privatë për me ja u qëprauzë aty në që mërën, për me morë që mërë ata papore. Pse me në qumë për në policijë, ato e dishëm që edhe ta merë edhe të rej, po u dëfke edhe me ja palunë për ato. Po kërë e një t'i këvlojë jam, që edhe që t'u përna i bojnë, ma bojnë i tha, qërë e tha ishë një venat i ma pushtë, për atunë i tha, unë e tha, që jelqyën e për Kosovën, tha, unë e jam i detyrumë, që t'u venin të e rejhi me komë, tha, që e që piktushë, po kërë këthejnë, tha, unë që t'u venin të e më, tha, unë ku mu këthy, tha, veç me armatemi i armatusën. Jashari ishte dashamir i shkollës Shqipe, kur në vitet 90 filloj segregacioni sërbë ndaj shkollës Shqipe, ne u detyruam që të thrasim prindet në një tubim edhe të bëjmë një objekt alternativ për mësim, sepse me ndonim se edhe neve do të nga pëngojnë.
na i thiron prindet dhe në mesin e prindve ishte edhe Jashari, ku ai me njëherë posa u hapë në diskutimin rreth vendit të ku do të bëjmë një vend për shkoll, ai u deklarua i pari, edhe pse ai nuk e kishte kushtet që të lejoj shtëpinë e tina për shkoll. Ishtë rënguar nga nevojat ekonomike, por edhe për shkak të fushatës së përndjekjes sërbe kundër ti, me pretekst të kërkimit të armëve, në fillim të viteve 90, Jashari emigron në vendet perëndimore, përkatësisht në Gjermani. Në mërgim, me punën dhe djersën e ti të pakursyeshme, ndihmoi familjen e ti, prindërit dhe vëllezërit në Strofc. Atje, bashkë me bashkëshortën së vdin, krijoi familjen e ngushtë, e të cilëve u lindën 6 fëmijë, Vlora, Florenti, Bashkimia, Mërgimia, Kushtrimi dhe Luljeta. Krahas ndihmës për familjen, Jashari nuk e heqte dot nga vëmendja për asnjë çast fatin e Kosovës së robëruar dhe të kombit të ndar, prandaj që me kohë kishte rënë në kontakt me veprimtarë të çështjes kombëtare, që vepronin në kuadrin e lëvizjes politike në Perëndim. Gjatë kohës së qëndrimit në Gjermani, zhvilloi aktivitet të dendur kombëtar, duke marrë pjesë në tubimet e organizuara me bashkëdhëtarët e në manifestime të shumta protestuese kundër kolonializmit sërb në Kosovë. Kontaktet e mia me Jasharin ishin sigurisht, nështë ajo baza ditore, por javore gjithsesi, sepse vetë Jashari inicionte. Qka po bojmë ma shpejt, dhe të thot, ishte prej asaj pjesët të LKQK-s, i cili ishte i vrullshëm, dhe të thot, që sa ma parë të arrinim në cakun që e kishte LKQK-ja edhe në program. Organizimi i ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe fillimi i luftës në Kosovë, Jasharin e gjeti të gatshëm për sakrificën që po e kërkon të lirije e Kosovës. Vendos merin e ti për të këthyër në Kosovë si ushtari i saj, e kishte deklaruar në një tubim me bashkëdhëtarët në qytetin Hagen të Gjermanisë, në përkraje të luftës e UÇK-s. Aji ishte shprehur se vendimi për të futur në frontin e luftës e UÇK-s ishte punë e kryer. Shembulli i tij personal kishte shtuar frymën mobilizuese të mërgimtarët tanë në këtë qytet e në vendet e tjera të Gjermanisë, duke thyer hamendjen e shumë të rinjeve për t'ju përgjigjur kushtrimit të luftës për liri. 2 marsin, kur vendosëm që disa prej antarëve të LKQK-s të kthehen në Kosovë, Jashari e priti me entuziazëm, me gëzim të madhë. Edhe është interesant qysh në takimet e më pastajme prej marrjes vendimit dhe deri në nisje, në çdo takim ai tregonte edhe të tjerëve se si do të jetë rruga e tij, se si do ta kontaktoj këtë apo atë njerëz të cilin ai kishte besim, do të thotë pa emër, apo do të thotë tregonte se si do ta zgjeronte rrjetin shumë shpejt, dhe kjo për atë kohë ishte shumë domethënëse, sepse i nxiste edhe të tjerët, i mbushte edhe të tjerët me shpresë se rruga e marr, rruga që po nisnim, do të ishte që kishin nisur të tjerët, që kishin nisur të tjerët më herët, po ne që ngjiteshim në të, do të kishte sukses. Në fillim të muajit mars të vitit 1998, Jashari niset nga Gjermania për në Shqipëri, ku do t'i bëj stërvitjet e nevojshme ushtarake në bazën e atëhershme stërvitore të ngritur nga LKÇK-ja në kuadrin e kazermës së ushtrisë shqiptare në afërsi të Tiranës. Me Jasharin, që ne e kemi njohur në atë kohë Duroku, jam takuar në Shqipëri,
në muajin mars të vitit 1998, më saksisht në fillim të morsit dhe ka mesin morsit kemi zhvilluar aktivitetet të përbashkëta trajnuese me të edhe me të tjertë në Shqipëri për përgatitje për të futur në Kosovë. Është shumë e rëndësishme, mendoj, të përmenden oficerët të cilët na përgatitën neve, teoretikisht edhe praktikisht. Shaban Mbroha, një ushtarak i vjetër i armatës shqiptare me prejardhjen nga Prizreni, çdo paradite vinte dhe na mohonte ligjërata se si duhet të organizohej guerilja, kurse pas dite vinte Hafir Hoxha, që të na mësonte për përgatitjen e armëve. Gjatë gjithë kësaj kohe, ne vullnetarët nga Zvicra dhe Gjermania qëndronim bashkë. Pjesa dërmuese ishim antar të LKÇK-s, një pjesë tjetër ishin vetëm vullnetar, të cilët kishin ardhur përmes organizimit tonë. Të gjithë ishin të gatshëm për të hyrë në Kosovë, të gjithë nuk hezitonin, që të gjithë kishin vendosë të vdesin vetëm një herë për atë dhe, mirë po më i veçantin nga të gjithë ne ishte Jashari. Të gjithë kishim dëshirë të vim, mirë po ati i gutej fort, me të vërtet fort i ngutej, edhe për çdo ditë që e bisedonte, sa ma shpejt të më rrinj, edhe do të takohem me Vuçinën. Vuçina ishte kriju një farë të merri për Çiçavicën. Pas tërvitjes ushtarake në Shqipëri, Jashari së bashku me 23 luftarë të tjerë të armatosur në zonën e Kuksit depërtojnë në Kosovë me që rast arrinë në Likovës të Drinicës, ku në atakon ndodhe i shtabi i përgjithshëm i UÇK-s. Jemi nisë me furgona për Krumë të Hasit. Rruga ka qenë natyrisht ajo rruga e vështirë e maleve të Shqipërisë, diku në Mramje kemi më rrinjë ofër Krumës, në një shtëpi prej guri, ku Nazmi Ajeti kishte përgadit me shokët tjerë të logistikës armatimin për ne. Aty qëndruam disa orë, deri sa i pastru më armët, se në odash të i pastruj, armët, municionin, bëmat, u përgaditëm që të gjithë, morëm nga një pelerin shiju, të cilat në ishpërndon përgjecit e logistikës, dhe morëm rrugën drejt pashtrikut. Që në rënd të pashtrikut, udhërrëfyesit tanë nga Shqipëria vendosën që të kthehemi përshka kushteve të ashpra atmosferike. Ishte një furtunë të mërshme e borës që nuk shihej rruga mirë. Të nesërmen, diku rrethorës 2 pas dreke, Abedini në mblodhe që të gjithve, së bashku me udhërrëfyesit nga Shqipëria, unë nesëm që të ngjitemi pashtrikut për pjetë. Rruga ishte të mërësisht e mundimshme. Nga furtuna, e cila vetëm pak ishte pushuar nga dita e kaluar, menzi që gjenim rrugën, menzi që gjenim një vend për të vendosë kamën për të ngjitë për pjetë. Jashari gjatë gjithë kohës ka qenë në krye të kolonës, duke pos parasysh përvojën e ti, duke pos parasysh moshën, ai nuk në lejën të ne të dalim para ti. Ishte gjithmonë i pari me automatik që i primte kolonës sonë që u fëtë në Kosovë. Kemi kalu kufinin, kemi pas vështirësi, kemi pas humbër rrugën edhe kontaktet, dikon 6 motor kemi qëndru pas jemi futë në Kosovë, në teritorin e fshatit Gjonaj. Edhe prej aty, jemi marë prej Smail Latifit që ka qenë pi kontakti në Kosovë dhe jemi dërgu në familjen Balej në Dobërdelan. Pas 4-5 dite, natyrisht që me urdhër të Sabit Gashit, vendoset që ne të vazhdojmë rrugën për Çiçavicë. Në dalje të fshatit Dobërdelan, na pret Arif Krasniqi me pseudonimin Muja. Grupen Jasharit, që ka arë Jashari me shok, i kom marë në Dobërdelan, i kom pranu. Kemi ndalue gjatë rrugës me pushu, me hangër, me fjetë, me pushu se jemi lodhë e në Kishnarek të familja Kastratit. Kom danë dy grupe, një në grupë i kom sistemu të vlazërit Kastratit, të blerim Kastratit me vlazën, Kishnarek. Kurse tjetër në grupë, në cilën grupë ka qenë edhe Jasha Jashari,
i kom sistemu në shpinë e Shaban Syles. Të nesërmen kemi vazhdu për rrugën për Zhilivod. Kemi anë Zhilivod, fshatin Zhilivod, ku veç ka qenë baza e krijume, do me thanë, ca ditë ma heret. Në pranverën e hershme të vitit 1998, në këtë trevë, Jashari kontakto me luftëtarët Fatmir Humolli, Arif Krasniqi dhe bashkëvendësit e ti, ku në bashkëpunim me ta i rreket çështjes për shtrirjen dhe organizimin e formacioneve të UÇK-s në tërë trevën e Artakollit. Këta si personat cilët kishin arë për përëndimit, masi kanë shku i kanë vizitu familjet e tyre, edhe kanë po dhe gjendje në për fshatra të tyre, ata kanë fillu me i marrë disa përfasues të fshatrave, edhe i kanë pru në odën e arshimit për me diskutu bashkarisht për organizimin më tutje. Edhe në momentin kër kanë ardhë, si më i sakt për sa persona kanë ardhë, po kanë qenë një numër i fshatarve të Artakollit, edhe në odën e arshimit në momentin kër është doshtë më prezentu mu para aty në fshatarve, Jashari nuk ditë si më prezentuë, për shkak se e konsideroj se ke më prezentu me emën të vërtet, mundet më rrezikua familje ime, edhe prej aty ai instinktivisht ashtë kjo boci për mu, edhe prej aty nuk ka boci në kohët luftës, më ka metë prej Jasharit që më ka vu. Ne që kemi qenë të regionit të Artakollit, kemi qëndru në bazë, në shtabë aty, në odë të jashim Zhilivoda, dhe aty drejtus tonë, Fatmir Humolli, konkretisht, edhe disa tjerë, ne i kam da detyrat kush se që këfar detyre do të ketë. Në me thënë, Jasharit ju ka caktu detyra e komandantit të njësitit Prestrovc, nikosisht si për ju ka dhënë detyra për me bë organizim dhe shtrirje ku do që të shijet nevoja edhe jashtë Strovcit, jo vetëm Strovcit, po edhe jashtë Strovcit, cilën edhe e ka bo Jashari, dhe me thonë, të lidhë, nëse i regjion që jemi të lidhën, dhe me thonë, familjarisht me tjera fshatra, me thonë, daje Nipa e Kusheri e Sene, Jashari nuk ka vepru për organizim vetëm mre në Strovcit, po ka vepru e, dhe me thonë, edhe ka bo shtrirje të organizimit edhe jashtë Strovcit. Komandant Duraku mërë përsi për detyren ushtarake për formimin e njësiteve të UÇK-s në fshatrat e treves e Artakollit. Në natën e vëndshme, na priti Jashari me babën e ti Bacënzen. Na pritën në oborën e ti. Hymë brenda, u rahatum atë natë, në mëngjes, pash se si dukej shtëpia, si dukej oborri. Në mëngjes, na erdhi vllai Jashari, Janus Jashari. Është një sekuencë tepër interesante edhe emocionale. Ai u përqafu me të gjithë, u kënaq kur na pa shumë, edhe pyeti Jasharin, a duhet të shkoj në punë, punonte në termoelektron. Jashari, si sot më kujtohet, kjo rëfim, i thot, nga sot vla, je antari njësitit, edhe jasë gjatë një pushk. Edhe morë, nuk do të shkosh në punë. Januzi e mori pushkën, edhe filloj ta lëmoj, edhe i tha, ah, më i bi, pas ka orë dita ta luftojmë shkallë. Ishte me të vërtet shumë prekse, shumë emocionale, shumë interesante. Gjatë kohës së qëndrimit tim me Jashar Jasharin Durakun, gjithë ne shokët, edhe unë në këtë rast kemi vritur vetit veçanta që ka pos Jashari, si që ka qenë trimëria, ka qenë me dëvërtit burëria, e ka pos vetit veçant mikpritjen, ka tentu me gjitha të mirat të na jofroj pavarësisht gjendjes së tij të varfër, ka qenë komunikativ, ka qenë njeri që e ka njoft komunikimin e oda, komunikimin me poplin, ka qenë gjithashtu me tipare të patriotizmit të lartë. Në sajet e angazhimit të palodhshëm të Jashar Jasharit, i cili veproi me emrin e luftës, komandant Duraku, u bë shpërndarja e kontingjentit të parë të armatimit për luftëtarët,
Me vonë, në fshatin Trimor ishte hapur edhe qendra stërvitore e njësiteve të UÇK-s. Dhe në këtë periudhë është mas një organizimi bukur të mirë, në ka në të kënë ofër përmi 200 armë që i kena posë, 240 armë që i erdhen kontingjenti i parë, ka qenë në Strëvc, që kujdesë jashori përmi deponu atu, edhe u kanë qendra stërvitore në Zhilivod, që ajo praktika e stërvitjeve që bënin në Tiranë, ka kaluë në Zhilivod, edhe e prurtë si Ganilahu, edhe e prurtirë cilë ti ka konzdruë Ganiu që kanë dije ushtarake, i kanë ftue fshatartë e ri për në stërvitë. Edhe aje është në krejtë rafshin e Kosovë, besoj që është qendra e parë stërvitore, e bartën praktika prej Tiranës dhe ere në Kosovë. Një organizimi mirë ushtarak ishte shtrirë tashmë në fshatrat Strovc, Trimor, Borim, Gurakuq e Beçuk. Pas këti organizimi, pozicionet e UÇK-s ushtrin për gjatë vijes së frontit që përfshin të fshatrat Rënz, Qyçavicës. Përballë këtyre pozicioneve, forcat sërbe ndodheshin të përqendruara në fshatrat e banuara me shumicë sërbe në Prellushë Plemetin. Ato tashmë vetëm mund të granatonin nga largësia në drejtim të fshatrave shqiptare, por nuk mund të depërtonin e to, sepse gjokset e luftëtarëve të lirisë, në radhët e të cilëve bënd të pjesë dhe jashari-jashari, ishin bërë beden i pathyshem. Një natë, duke nejtër në Udhë me një miktimin, pa pritur trokiti dera. Dhe unë dolla. Edhe një herë trokiti pasi dolla, edhe më tha, më hapë derën. Unë e nëzohë dhe gjova që është jashari dhe e hapa me derën me një herë. Mirë po, kur e pashën jasharin, me fasoj, sa ishte i uniformuëm, me automat në dorë, edhe aty të mu parafytiru me një herë filmi që e kisha pa si i ri i Skënderbeu dhe jashari në ato momenti mu më dukë si kuraj i Skënderbeu që kishte ardhën kru i jashari në Strëvc. Pas që i hyjë një jashari në Varna, unë nisëm dhe shkum për në Udhë, e pa dritën e më tha ku a e ke aty, i tregova që e kam një miktimin dhe a i ka qenë mësus, edhe tha po hymë se edhe atë e kom pas kujdesar klasë dhe kam besim në ti. Pas shumë bisedave që me u bënë aty, a i kërkoj nga une që ta ndihmoj në zgjerimin e ushtrisë lindtare të Kosovës dhe une u betova aty për aty se prej sotit une do t'jem ushtari yti edhe do t'i kryjë të gjitha ato punë që ti kërkon nga unë. Në kuadër të mobilizimit, jashari naftoj të gjithve në lutubim të guri kishës në Strëvc. Në këtë tubim u morën disa vendime. Në ndërto jenë të regulohen të gjitha rrugët që lidhen me Drenicën, të shkatërohen bunkeret e ishushtrisë Jugoslave, të bëhet hapja bunkerave dhe istikamëve nga Beçukë dhe në Zhilivod, të caktohen rrugën në Glavotin, Bivollak, Strëvc, Zhilivod dhe të Gvori i Hoxhës në Qyçavicë. Vlen të përmendet fakti se jashari, përveç që ishte një organizator dhe strateg i Zoti, a i gëzonte një respekt të veçantë, jo vetëm nga bashkëvendasit e Strofcit, por në tërë zonën e Artakullit. Në thirën e jashari që orë në fshatin Vëllak për më rështua e me bashkan gjitë të QÇK-s. Se gjatë okupimit të Serbis s'kena pos tjetër e vetëm me luft për më shliru, në një që s'kena mujtë. Edhe gjatë fjolëve t'jashorit se na të regoj ke pa luft në ko liri edhe kretë fshatë ju kena bashkan gjitë ushtarje në bo për veç më shliru për i okupatorit.
Pas angazhimit të ti si bërë në fshatin Strasë rrëthin, a i vendosi që të vendos edhe pikën në fshatin Glotin. Tu prapa këti muri, në borë kemi qenë të vendosër, ndërsa prapa këti muri kemi ujdisër një bunker, i cili me ndonëte që të thënë të këtë murin këtu, se gjithmonë me ndonëte se forca sërbe do të vinë nga rruga, duke pa rrugën këtu nga 30-40 metra, thashtë se do të gjuj autoblindën me mërtoj 150 shë, mund në rrugë ku është dikun distanca 40 metra, dhe thashtë ka qërë shumë bunkerin këtu, pjavja pjallën në nderit si nuk do të kalojnë forcat sërbe pa kaluar mbi trupin tim të vdekur. Pas angazhimit të madh edhe pikës e vendosëm këtu, komandon Drako kishte një arsye sepse ishte një pikë e fshaje policisë ku është vendosur të ura e Glotinit. Tha edhe dy ditë do të vendosi pikën e do t'i matim forcat se a do të mund të rrinë ata aty. Por doli ajo komandon Drakut sepse ata më të morën vesh tërhiqen nga ajo pikë edhe më kur nuk e ndarë gnej, vetëm u pozicionuam në fshatin Prillush, stomit Sidnicës në ato nanenaj ku ishte një fshat bukur i madh, me paramilitar, sërb, ushtar, gjithë të mobilizuar. Këtu rinia filloi angazhimin, unë gjallë fshati Glovatin, dyrë të hapen nga gjithë fshatarët dhe filluan dikush duke që listikome, dikush duke përgatitë ushqimin dhe komandant Deroku ishte shumë i kënaqur për atë angazhim si e bërën banorët e fshatit Glovatin. Jasharin me nofken Komandant Durakun e kam njoftër në qëshur të vitit 1998. Ishte njërën dhe njoftarë dhe komandantët e parë të nën zonës e Cicavicës. Jashari nuk shquaj vetëm për organizimit e para të njësitëve i sukseshëm, po edhe për dhenjën e moralit të luftarëve, ku shpesh u thonë të ushtarëve se armët tona janë vetëm për shqerimin e Kosovës nga forcat armike sërbe dhe se plumbat të cilët dalin nga tyta e armëve tona shpojnë gjithë blend dhe pancer të armikut. Jashari kishte udhëhequr betejën e parë të kësaj zone kundër forcave sërbe në fshatin Hamidi me 11 qershor të vitit 1998. Veshguesit nga pika vrejtuse kishin vërejtur një levizje të forcave armike, të cilat ishin përgatitur për t'jam syer e për të bërë kërdin e fshatrat për rreth. Ato ishin nisur nga plemetini ku e kishin bazën. Gjatë vëzhgimit të disa pjastarëve të cilët i kishtë caktua komandant Jashari në pikrish në fshatin Hamidi, vrejnë disa levizje të forcav sërbe të cilët ishin duke e gëmulluar në fshatin plemetin. Kë fshat pikrish t'i banum ishte me sërb, pasi që vrejnë pjestarët tonë, vrejnë grumbullimin e forcave sërbe në Plemetin, njoftojnë komandantin, Jasharin. Jashari me njerë merë lajmin dhe afton njësitin diverzant të vëzhgust të cilin e kishte në dispozicion për çdo herë e kishte gjendje gatishmërie. Atje kemi shku të shtëpia Enver Jasharit, aty ka qenë komandant Duraku, Jashar Jashari, me shumë tjerë bashkëluftetarë edhe kemi hypë në kerë edhe kemi arë për Hamidiko. Ka kur jemi arë, është bo pozicionimi si mbas urdhave të komandantit Jashar Jashari Durokun. Pasi hinëm në këto pozicione, komandanti na jep disa urna dhe na i tregon pozicionet ku të pozicionohen dhe si të veprojnë. Jumë taku me Jashar Jasharin e me shumë shokë tjerë mesaj Klinokën, e Gjavet Klinokën, e Mrikën, e Beram Rahmonin, Kujtimin, Kullën, e shumë tjerë. Po, ku në atë momente ishte në vëzhgim Mrika, një ushtare shumë e zoja, edhe i jeton që janë duke arë. Pasi që i jeton që janë nafru forcat sërbe, i thëtë komandantin që komandant forcat vesh mritën. Komandanti edhe një herë shprehet që mos të ketë lëvizje dhe mos të ketë asë një gjujtje derisa unë të jap urdhën. Ai na jeton neve që jemi të pozicionum ato dhe i dhejës kushnicat pe instiktit vetë qysh nuk e di dhe na jetojmë pizgaverin e dytë. Pasi afruat ofër komandantit, ai pizgaver, komandanti hapë zjarë drejt në to.
Ato i gjujme o dy bume, gjun Jashari një bume, komandanti, e gjuj edhone një bume, hargjohen e afalat e parë, edhe pak a shumë, një 2-3 herë, i kërset kaloshi ati sërbit, jo shoferit, po këti tjetrit. Edhe në qonë a ja qeli derën. Kër ja qeli derën, a i bjen poshtë, me shlemëme. I qarmatosëm komplet. Me radiolidhje, me pancira, me shlema, me kalosha, me altia, me gjitha. Edhe ato fillën pizgaveri veç më kallë. Gjatë aty në luftimeve, asaj beteje, cëllë është vigo këtu, armiku kishtë dhe humbje bukur të mdoja. Sim teknik, ashtë edhe në njerëz. Po fatë mirësisht, na kishëm të plagosën komandantin, kishtë një plagë të letë, po ishte i plagosër edhe një pjesëtari joni, Ibrahim Kelmendi. Komandant Duraku shquhej për trimri, shquhej për guxim, shquhej për organizim dhe udhëheqje dhe komandim, me çka e dëshmoj edhe gjatë betejës së Hamidis. Përveç se ishte akter i kësoj beteje, ai edhe udhëheqi me sukses këtë betejë ku mbetën disa pjesëtarë të policisë sërbe. Në këtë akcion u kyçën edhe njësi të tjera të përfshira në organizim që kanë qenë rrethin e Çiçavicës, por udhëheqjen dhe komandimin e kishte bërë komandant Jashar Jashari, pra komandant Duraku. Në Strofc vinin ushtarë të rinj nga mergimit të cilët komandant Duraku i mirë preste dhe i vendoste në shtabet vendore, të cilat me herët kishte krijuar në këtë fshat, ku i tërë fshati ishte vënë në shërbim të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Na kemë marrë prej Likovçit, kemi marrë direkt në Ortakolla, po në Çiçavicë, kemi marrë me pajtu shmërin tonë, po me kërkesat e shtabit përgjithshëm të shqyqim të qokon Likovçë, se këtu është kon kërkesa, një svjetu që kësë që në duen ala njerës. Ultimin e kemi bëha dykon me mjetët mundësive të atërshme, dykon edhe në kom, pe i gradi që kemi ardhë në kom, këtu në Strofc, që kemi nëspërit në oborën e komandant Durakut apo Jasha Jasharit, edhe në ka sistemu në Odën e Fatmir Aliut, ku me njerë ajo Ode ka marrë titullin apo si dush shtabë. Shtab ky, thot Jashari, ky shtabi, ku ju jeni të vendosën këtu 24 djemë tonë për diaspore, po edhe për të natrojve që, po thot për më përshqim qëmisë, apo të shkupit e të natë qyteteve, apo të rrethëve të Kosovës. Jashari, kur orë mas pari, me një formë, si u kam rikëtë, me shumë ushtrit dhe të orë, nana e u që kësë ka thonë jetë te, të, na nuk jena konë me orme, jena konë me he, me pi, me rëbat lane, me pritje, me tona kush këna mujtë krejt nonat shqiptare, vojzat shqiptare këna bo kontribut për të, jena munue, mës me nashku kush i lakt pe i derës tënë, ose pe i katunit tënë, edhe mës me shku kush i pahangë që u frantë, këna menua si des e des unë të ju, krejt kanë hangër, kanë pi, edhe këna ka përcy mirë i sholla me tonë. Shtrirja dhe masivizimi i UÇK-së në verë të vitit 1998 kërkonte edhe armatim të nevojshëm, mungesat e cilit përbënte një pengesë serioze për luftëtarët e lirisë. Për të plotësuar nevojat e këtyre luftëtarëve të pajisjes me armatim, komandant Duraku organizoj shkuarja në disa grupëve të luftëtarëve në Shqipëri për të sjell nga atje armë dhe pajisjet e tjera ushtarake. Jashari i mobilizoj të rritë që stërvitin të i përbalojnë rrugës për Shqipëri për armatim. Pra, ishte një nga sfidat më të mla. Edhe pse shtabi i Zhilivodës kishte aktivizu shumë e pror ushtarak për të stërvit djemteri, Jashari me forcat që i kishte dhe me ushtarët e vetë, e planifikoj se si duhet të qenë një grupë për Shqipëri. Edhe kjo e realizua në korrik, në qershor dhe korrik vitit 98. Në fshatën në Beqok, Glovotin edhe Strofc,
im lodhi ushtarë të ri edhe i aktivizoi ata që ishin përgatitur për me dërgu për Shqipërinë. Më kujtohet korrik ishte fundi qershorit 98 ku 17 ushtarë ne i dërguam për Shqipëri. Mesin e tyne ishin edhe disa ushtarë nga fshati Strofs. Me ordën e tyre djeve nga Shqipëria, atëherë u forcuan pikat që ishin në fshatat për rreth Qavicës. Në muajin gusht të vitit 1998, komandant Duraku shkoi në Shqipëri, ku u angazhua për organizimin edhe më të mirë të këtij segmenti të logjistikës së UÇK-s. Tash, mas biseda të cilat të kemi pas me fshatarët, u shifke shumë e nevojshme që kanë nevoj për armatim. Edhe nevoja për armë ishtë shumë e madhe, se kish kërkesa me, si me thonë, me qindra vetë për një armë. Edhe duke pas këtë nevoj të madhe për armatim, atëherë njësitet cilat kanë qenë të organizu në Nortakoll dhe pjesën e Shalës në bashkëpunim me Lapin, kanë ndërtu njësitet për furnizim me armë, edhe Jashari ka shkue në periud në Shqipëri me qëllim për me pru një kontingent të armatimit prej atje. Pas disa muajve, Jashari mori detyrë nga komandantët kompetentë, për të kthyer më pas. Por pasi të nisej për rrugë, më takoj dhe më informoj edhe me mua. Por kërkoj që unë t'ju ri afër luftetarve, të cilët ishin në udhëheqjen e tina. Dhe ashtu bëri. Ndërkohë, Jashari për të siguruar mjetën ndërlidhëse, shkon në Gjermani. Me që rast, një kohë të caktuar do të qëndroj në familjen e ngusht, e cila po e ndjen të mungesën e ti. Përsëri, Jashari e kam takuar në Gjermani, në ka fundi i verës vitit 1998. Kishte ardhur Jashari për një kohë të shkurt, përsëri me obligime, me detyrë, edhe ne e organizuam një tubim përsëri me bashkëdhëtarët, sepse gjithë një, si kurse thash, kishte nevoj që bashkëdhëtarët të merrin informacionet të fresta, të merrin të dinin se në teren janë duke luftuar njerëzit e gjallë, njerëzit që i takojnë për ditë, do të thëtë. Edhe Jashari e mori fjallin në tubim edhe mund të them që nxiti njerëz mjaft aty që edhe ata që kishin ndonjë dyshim do të thotë e humbën atë me atë që tregonte Jashari nga fusha e betejës apo nga radhët e organizimit që ai ishte pjesë e tyre tashmë. Tashmë ishin ato radhët e ushtrisë qendrore të Kosovës, sepse jemi ka flasën për fundin e verës së vitit 1998 dhe kishte kohë që njësitet e LKQ-s ishin bashkuar me marrëveshje madje me gjitha reportet e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe tash e tutje edhe këtë e potencionte shumë shpesh Jashari që tash jemi vetëm një trup, vetëm një ushtrisë shqiptare e Kosovës edhe do ta kryejm misionin shumë më lehtë. Herën e dytë kur është ardhur, më kujtohet se pat vra vetën. Edhe gjithmonë sa më shpejt lypkë zgjidhe më thoi ke çikën duhet më shku te doktorri, therma doktorrin, shkoj të shnoshi vete, nëmë duhet sa ma shpet më këthu në Kosovë, edhe e pa ta që të mjekje, e pa të nkep, është ardhë, a pet nejti sa ma shpet, dhe më thonë, shumë kohë në shkurt ka nejt me neve, edhe u këthu sa ma shpet në Kosovë. Pa ta marrë vëllohën tëmë telefon në Gjermoni, edhe ishin ka unë ato një ekipi Kosovës gazetar, të je intervistu edhe marrën telefon edhe ju lukët, a vëllohën tëmë, thash, qërë i ki 6.000 vëgërët, je kon luft, ke kontribu për atë ven, kontribu në petë masan ne, të kësha lut me nejtë të thmija të uëm i këshyur, se s'ka ku që rritë 6.000 në shtirëm, më drejtuëm, tha, ti tha më në fullë për emën tanë, për Mahmut Jasharën, e për Jashar Jasharën. Edhe ko gja ashper më përgjith, edhe me gjësej më ndërprejti bisedin. Ato më mshelë telefonin,
një fakt më dhe nuk, qysh po më thu ti më shkëm në luft. Dhe me thonë, për mu ka shumë rënë aja, që më s'kisha qef. Kjo me ardhen, mi lo 6.000 jetima, po s'ka pas kush që e nalë për këtë venë. Pas disa ditë qëndrimin e Zvicër dhe Gjermani, komandant Duraku mori rrugën prapër në Shqipëri, ku dhe soli pajisjet e siguruara. Jashar-jashari aktivitetin e logistike vazhdoj deri në pranverë të vitit 1999, ku para se të niset për Kosovë, ai komunikon me vëllajnë e ti dhe i kërkon që të kujdeset për fëmijet e ti, pasi që rruga mund të ketë rëzice. Para fillimit bombardime, para 24 marshit, 99, u që kërë ka pashë pozicionet dobësume, gjitha zonët. Për faktin që Serbia ishte mobilizume, me mbyllë tërshisht e zonën kufitare, operacionit tyre atëherë patkoj, njërën për qëllimeve makrysore e ka pashë mos lejimin e hyrje së armëve, apo të trupave të freshte, të ushtarëve. Pikisht për këtë arsye ka ndodhur ma vonë edhe sulmin koshare, pra thyrja e kufirit, për shkak se gati ishte bërë pamujshme. Me shku edhe me u kthy për furnizim me armë, pra ishin paksu grupet që sjellshin armë, njerëz që sjellshin armë. Vetëm disa kanë guxuar me marrë këtë rrugë. E tani me jasharin, në këtë rrugtim, pra në rrugtimin e mram për të sjellë armë në Kosovë, kanë qenë djemë zotë që kanë pasë mbi një vetë luftë. Bashkëftarë të zgjedhur, edhe ata kanë qenë vedishëm se po marrë një rrezik vërtet madh, për shkak se ishte bo gati e pamujshme Serbia kishte shtu shumë prezencën edhe mbikëqyrjen e kufirit, edhe rezultoi tjetë pra rrugtimi i fundit, në Shishman Bokësh, personalisht e kanë bërë atë rrugë shumë herë, edhe rrugën e Shishmanit e kanë bërë disa herë, por kuptohet kjo është një vedije, pra ata e kanë ditë se ma shumë ka gjasa me u vëra, se sa me kalu pa u vëra, para në prit, po me që ata e kanë marrë këtë rëzik, duke ditë se lufta është e rëzikume, duke ditë se njësit u qëkës në gjitha zonët, sidomos të zonë në Shalë, në zonët Madlakta, ose në Lapë, ose në Karadakë, që kanë mungesh teknike dhe të luftarëve. Fundi i marsit neve në ka gjithë bashkë me Jashar Jasharin, në qendrën stërvitore të UÇK-s në fshatin Vlahna, ku bashkë me neve ose në grupin e ngushtë kanë qenë edhe Jahiri Grishta, Medizabeli, Avdizabeli, Bekim Klinaku, Esat Imeri, Mustaf Krasniqi, Avni Zhunishi. Do kjo ka qenë afërsisht përbërja grupit tonë të ngushtë, të cilin në ato rrethana jemi organizuar nën komandën e Jashar Jasharit, komandant Durakut. Gjatë saj kohë ne kemi bënë përgatitje ushtarake, edhe fizike për më përgatit për më fut në thellësi të territorit të Kosovës për me zhvillu luftimet nga brendësia e fronteve. Me datën 28 mars, në dikun rreth orës 9, ku ne u kthyem prej stërvitjeve të mëngjesit ushtarake, erdhi para rreshtit tonë një grup ushtarësh të zonës së Dugagjinit dhe kërkuan nga ne që ushtarët të cilët janë të shëndetshëm, të aftë, të përgatitur për më fut në luftime, me u bashkangjit atyre edhe për me marrë rrugën për në Kosovë. Në këtë kërkesë të tyre, përcjellëm unë edhe Mustaf Krasniqi, përcjellëm te Jashar Jashari, i cili në atë moment ishte afër duke pirë një kafe mëngjesi. Edhe na tha që djem është definitivisht, ne do të udhtojmë, do të futemi në thellësi të territorit të Kosovës. Edhe ai e ka pas shumë pamundur më në mot njëve më gjatë aty, do thotë se ishte dëshirë jonë e gjithëve edhe aty për më fut në territorit të Kosovës. Në anën tjetër të kufirit ka pas qindra ushtarë, por vetëm këta kanë vendosë me hyjë. Pra ka pas njerëz në pritje, luftarë në pritje, me mujë, që se kanë marrë vendimin me hyjë, por këtu hetohet aja vendosëmeria e Jasharit, e bashkëluftarëve ti. Edhe me të shtetetën jemi njësh, dikun ka mes dita. Kemi orë në propojt vjetër, edhe dikun ka mbromja i kemi afrua vjesh kufitare. Në mëmë brezët kofetarë. Kemi vrit dhejrë sa është traterë, edhe jemi njësë. Gjatë saj kohë, Jashari nuk ka mungu edhe më në dhanuzime se si me reagu në rrasë se ne ndeshemi me armikun, pasi që
në rrethonat ushtarake dhe zhvillimeve luftarake që zhvilloheshin në teren, ne e dinim që 90% është e pamundur, do thotë 90% do të jetë mundësia e kontaktit me armikun gjatë hyrjes në Kosovë. Gjatë kësaj kohe Jashari na ka dhënë udhëzim dhe na ka thënë djem, nëse unë shpëtoj nga plumat e parë, ne ju më koncentrua dhe me ndëgju, me përcjell me vëmendje udhëzimet e mia ushtarake dhe ne do të arrijmë me shpërthy. Kthim prapa në kohë, do ta shpërthejmë pritën çfarë do qoftë dhe do të futemi në thellësi të territorit të Kosovës. Ka qenë një njerëz plot zemër, mund të themi, i cili gjithmonë ka qenë një mbështetës i fortë për neve dhe një moral dhënës i pashtatshëm, themi. Edhe kemi pasur dhurë optimin. Tamam, ka qenë dikun rreth 6:30 të mbrëmjes. Edhe këtu kemi ardhë ndikon rreth orës 2:15 natës, pikrisht këtë vend, para Proske. Kur kemi ardhë këtu, në kanë thonë nalë, është ndalë kolonë, në kanë thonë pritë një pak. Edhe kush ka jetë, mundi me t'i ujë. Kishë mes ndikon rreth 8 orë kom, me peshë së cëllë, 20.000 kg. Edhe këm po ndikon 3 shokë 4 jenë shtrih me pi ujë, këm njësë me pi ujë edhe vetë. Mirë po, forcat sërbët e përqëndruara në fortifikatët për gjatë kufirit i kishin hetuar levizjet e qlirimtareve dhe kishin organizuar prit kundër tyre. Prita ishte ngritur të vendi i quajtur Livadët e Qërshis në afërsitë e fshatit Shishman. Me të filluar sulmi kundër tyre, luftëtarët e Liris, në radhët e të cilëve ndodhej edhe komandant Duraku, bën një rezistencë të denjë për çlirimtarët. Do thotë kujtoj që breshëria e parë ka rrok fundin e kolonës, sigurisht ka qenë përgatitja e armikut në formë, edhe ushtari i parë që orëzuve ku pa para syve të mi që ka ra. Prandaj unë jam detyruar jo më gjuh për para, jam detyruar më kthy mrapa, më gjuh për me ra në rrafsh me tokë për me ik plumbëve të breshërisë armikut. Në atë moment janë zhvilluar disa, janë këmbyer edhe disa breshëri, do thotë edhe nga zona, edhe nga grupi jonë që janë më afër armikut. Pika armikut ka qenë rreth 30 metra, edhe akon një pozicion për neve shumë i vështirë, që akon e pamundur me pas me kalu me dame të vogla. E në këto momente unë kam qenë duke prit urdhrin e Jasharit se çka me vepru. Përderisa unë kam prit urdhrin e Jasharit, mbaj mend 3 herë breshërinë e plumbëve që kanë rrah çondën që unë kam pas të mbërthyer për krahu, edhe ma kanë trondit trupin. E pashë nuk po vinë urdhët e Jasharit edhe jam shumë poshtë pozicionit ku isha, me ik pak breshërisë e plumbëve. Edhe të them të drejtën, pak isha një hatërmbetje të lehtë ndaj Jasharit, sepse ai nuk na dha udhëzimet për të cilat ne biseduam gjatë rrugës. Edhe në atë moment filluan shumë afër, 2 metra largësi. Shok në urdhëzu më vra për plumbave shkime. Që na zhvuqën në stop. Edhe në momentin që kemi ndryshuar pozicion, kemi marrë një pozicion më të sigurt, atëherë jemi në halë dhe kemi vëzhgu situatën pak. Në vëzhgim, ne pomë se mesin e shogu e ku ishin mërë të vramë këtë në rrugë, dhe kemi zo, unë i kemi zo. Edhe jemi në halë dhe kemi ngu prapë, me vërtetu që ashtë. Edhe kemi vërtetu saktë se në zo, edhe i këmë honë aty në dy shogu se në zo është kanë jetë prej rrugë ku këshin mërë shogu të vramë. Edhe kur ati i nike zone, po edhe gjujke, i nike edhe pushka, gjujke në drejtën shkive. Prites ku ishin, faktikisht. Gjujke pa ndërprenta. Edhe per krisma për no zone nuk u dalajke, se shka është kasat. Edhe pse ishte natë, nata ishte ndryshme, u sheke, kështu na fërsi, u dalajke. Shumë qka. Atare, kur e kom lagarit se është kastrim, ai që gjuhëm prej rrugë aty, edhe është e plagosin rëmë, kom vendos me i në marë edhe mos me lanë. Edhe vetër si kom thonë se për këtë person ja vlenë edhe më vërë. Edhe kom hekë qëndën aty, edhe kom thonë shokëve më bëllëndi, që është mundi me zjarë, edhe kom hitë në vrapë, një kom afru. Kur e marë aty ishim, dikun mas po këti 8 shokë të në vrëmë, edhe atër kom thirë, kush është e gjallë këtu?
se s'ke mujtë me dalua, se për shtrit ishë në krejt. Atërë është një zonë tino, edhe e këmë njohë që është komandant Duraku. Pastaj, duke dal jashtë, unë e kisha një përshtypje që kur të atakoj jashorin, do t'ja shprejat vrejtën time sepse nuk në dha udhëzimet e luftimit. Mirë po kur dola më lartë, unë e poshë që hatërmbetja ime ishte e gabushme, pasi që jashorin në të moment e gjeta të ullër në një shkëmb, edhe nën përkujdesin e ushtarit bashkëluftëtarit Fadil Murati. Po shkëmbit ku ishte ullër jashorin e poshë një rrjedhë gjaku. Edhe me njëherë e dita çfarë ka ndodhur, sepse jashori veç kishë marrë përfundimisht plagën e fatale nga fronti i luftës. Kishin marrë ata plumbat e parë për cilë dhaj e kishte problem, do thot edhe kishte dëshirë që të shpëton dhe nga ata për me vazhdu luftën, më tutje. Edhe unë në atë moment në vend që të ashprehja hatërmbetin, i thash, jashar, Durak, thash, qka u bo, ma këta i tha, a, tha, shkoj, tha, Duraku, se veç unë jo ufrova në 2-3 metra. Thash, ku të mori plumbi, se e pashë që veç e ka marrë plumbi, tha, po është ripit. Edhe komandant Duraku thot hek ma pancirin, se më kanë zonë frime. Edhe këshur një plakë diçka në rrashë që mundin e me lirë. Ja kom larguat pancera, ja kom shpluat o varë ku i ka pasë. Edhe atër është afruat të zoku, i në afruat të rështarë tjere, edhe dhe kemi lirë pak a shabë. Me zëse plakë ti ka pasë shumë të mojë, s'kemi pasë mundësimi e nëllë gjak derdhen, dhe kemi pështjelë pak a shumë. Ashtë në gjendje s'fore është edhe për në thëtë. Po të këtu nuk kemi ronë pritë, po këtu kemi hinë rrëth. Që ajë dyke planë në shtëra, e dyke situatët manë me i vëzhguë, me po rëzikun se qka është ka të vjenë. Edhe faktikisht ajë thëtë këtu do të më tërhiqë jo, para me nëzisit, se zakonisht të pritë edhe në dilet, se kjo nuk është pritë, po është rrëth. Shumë i përgaditën për e shtisërve. Në ka unë këshiva kështë shumë, edhe në të momente që plakë të kështë shumë të marë, edhe në të momente, dhe mund, a jeshtë një veti e një përsojë në shumë të marë, një komandante shumë i zote, dhe mund që plakë të veta nuk i kështë parasysh, edhe pse plakë shumë të marë dhe indje ka pasë shumë të marë, ati intereseke na se qështë do të përfundojnë. Jemi në gjithë edhe dikun 7-8 metra mas shumëti më përpora dhe kur kemi fillu me pas rezistansë në shkurët e ambjendet aty që ishin, ne jemi ditëru më nalë sepse e pomë që nuk mujme lëviz ma tepër. Plaga e shorit ishte fatale edhe nuk mujshim e lëviz sepse ajnë shok e posh nuk lëviz të ishte i pa lëviz shumë. Edhe ne ishë në atë situatës mujshim e përparu ma tepër në tërenë. U ditëru më nalë aty edhe pse ndëgjoshin zonët e armikut. Në të moment jë mullë ofër trupit e jashorit, edhe këmë bështet trupin e ti për trupin tim, dhe me shpinë për trupin tim, e këmë majtë me dorën e majtë, e këmë majtë poshtë plagën e jashorit me cepin e këmishës ushtarake, në të cilën edhe sot e kujtoj rrjedhën e gjakut të plagës e jashorit. Ndikun rrëdhë 25 minuta kemi nëjtë aty. Në momentet kur jashorit filloj të lodhej nga gjakdirë dhe atepërt, edhe për një moment a i veç filloj me ronë gjumin e përjetësis, une emocionalisht, edhe pse e shisha që po përfundon jetë ati, nuk isha dëshirë që të përfundon, edhe emocionalisht këmë reagua, këmë levizë trupin e jashorit, edhe për një moment i ka hapsit, edhe më tha, Gjafer, tha, qka u bo? Thash, jo, asë gjënë, thash, vetëm dishta me dita e më mirë. Realisht, unë shqetsova, sepse i aprisha atë gjumin e përjetësis, kur jashorit veç përreshtohi me dëshmurët atë dhe otë me dëshmurët e lirisë. E gjithë, qka kemi mujtë në bërë për to? Në shaj respekti kemi marrë pak rrasat gurve e kemi mluë, së kemi pas mëndësime për rrës, së ato së tjerë shokë që me të ndramët. Atër kemi marrë vendim bashkë që këtu, para në nëzjesët do të më lërguë, në ndru venin, sepse është pozit ku u sheshëm prej pikave sërve që eshen më naltë, edhe të dashket gjithësysh në ndruë pozicion, të po këtën për në nëzjesë që veke. Ndëkur rrëth një ure gjysë, kemi vazhdu dhere sa jemi tërhek. Edhe jemi vendosë në pjesën si për nalë, ndëkur rrëth 3 km për plakës këtë. Atër kemi kaluë ditën e 29 marsit, gjithë sa ishëm
14 vjet, e vatje. Jeshëm gati gjysa grupit plagosë. Kishëm plagë dikosh ma të letët, dikosh ma prane. Një ditë shumë e rëndë, shumë e pështira. Në këtë betejë, në altarin e lirisë, ra dëshmorë, Jashar, Jashari. E për krahti, ranë edhe 13 dëshmorë, bashkëluftëtarë të tjerë. Pas rënjes, forcat serbe me trupat e të rënve kishin ngritur stiv. Aty kishin grumbulluar edhe armatimin e tyre. Ua kishin vënë zjarin dhe kishin minuar terrenin për rreth. Ky operacion luftarak, i cili edhe pse këta kanonarë prit kanë luftu, pa kanë bërë rezistencën e vetë, po pastaj është zhvilluar edhe matutje një luftë për trupat. Ku njësit e zonës aty, të brigadës 1-3-4 me përqendër Smoliqen, kanë luftu, pra 2-3 rështë në përpjekje me i marë trupat në këtë rështë. Që nuk ka qenë letë me gjithë këta trupa, përshka këse edhe zona ka qenë eminume, që që dim, pra rëziku i ma ka qenë të minat e këmsëris, po pastaj nëse ka shpërthy një min, ajo ka qenë lajmë, ose i ka lajmëru edhe forcat tjera sheve që i kanë qenë në prit. Fatkesish, pra, kemi të bojë me një gjojë ndërmat dhimshmet, po dhe heroike të UÇK-sh në kohë lufte. Vëllezërit e Jasharit të cilët gjendeshin në Austri po merrnin pjesë në një demonstrat, kur marrin vesh përënin e vëllaut të tyre në kufirin shqiptar. Dikon ka hora 2:29, 2 gjysh para forcës të kon, më nxes kur e kom marrë një telefonat, për një tafë më tonë që më ka thonën Jashari është plagus mas pari. Tani, thash qysh ka ndodhë, te ka ndodhë, tha, kur të marrë informata tiri, thiri dhe i herë. U më ka thirë mas 10 minuta, më ka thonë, më shumë mërzit nësi Jashari në kalonë. Dhe me thonë që e kesh më vërtetu që Jashari ka vdekë. Pavarësisht faktit që mëra vlavë, lajmin e hidhër që vlavë më ka vra o ra dëshmorë, na protestën nuk e ndalun, po e vazhdun. Unë e morra iniciativen me shku qatë dit, apet në protesta me shok shqiptarët mërgatës që shku në vijen, protestum gjithë ditën dhe në ora 12. Pasu këthim pe i protestës vijenës, i thira vlaznin për mi informue që në ka vra vlavë vetë i 14 në ora dëshmorë. Edhe nuk e shumë e lehtë për muë, kjo shumë rënë me ju të reguë, po liria pa gjak nuk fitohet. Dere dikush e kishë kalzu vlau tam, dëvëglit e posha të ujkojt, erë të ujkojt, tha qështë të qështë, thash që me bo, thash dhe të më bo të fërt, po nuk është thash apet si besesha e vërtet, thash sësha si ku më besu kësoj punë në kërë, thesha se s'mujnë e vrasin, thash thmin, thash dhe thash na më shku mi marë. Edhe u dëtërun shku mi mërëm edhe i prënëm atë. Pas mija të fatë së reshën, ata nuk e deshin qka kanë dhe vërë. Po e tha, tash të mija të vëcër, u mashtreshin, theshin, në meneshin që përshkujnë të bovaj vetë, e, jo në kësë, u thanë, për nuk e deshen atha qka është ashtë të puna. Thanë, dujna me najtë qatë najtën të na, tanë janë nesën për u dëfë kemi ju kalzun të shuë që soj, thmijnve ty në ju kalzun, për thmija petë vëgjë lishën apetë, ata se kupteshin që është puna. Neve në ofrum poshimet e pashkët, edhe tani është ardhë migja, se na gjithë më poshimet i kena kryt e migra jemë në Austri, të Mahmuti, të Tefiki, edhe në shkum në Austri, nejto, banëm pushimet. Në që ato pushimet do kanë interesant, se gjithmonë në
pushimit e poshtë dhe e kom posë edhe dhe atlindjen edhe na normal jena mësu si thmi gjithmonë me gzim me pritë se e festojshëm migjat na bëjshëm surprise edhe që ato momente nuk ekzistu më edhe u që dishtë që si thmi tha shka o bob se s'po bën migja që a kanë thënë që e poshën e se u afu dhe t'linja nuk ka kanë ndryshon një situata më edhe e nisa me kuptu si dishka ato ka ndollë, por shka 100% hala nuk e disha. Tani dhe me thonë ditën e fundit me 14 prill, e pashë si ja fillu mi kap dhe fotografit në muri, edhe tani që i thash ka u bo, thash së në njësër ka ndollë, më të regun, tha që shto ka ndollë, a për muni me, thash të qatë ditë se arroj se dy qysh si thmi, ish pak vëzër me kuptu, po të kapshin dhe emocionet si së po mu ishe mi përshkru ato emocionet që atë moment. Ne se më ndolli qaj rast, të nëshi na qashke me emocionet që nuk dishëm asë që me bo, a me nejtë në Austrite, mi gjallartë, a më këthuj që atë në vend ku në galon baba, fond të vendosë më këthyn apet në, dhe më thonë, në Hagen, që të në Gjermani. Lufta për liri nuk do të ndalej. Rrugës e Jashar Jasharit do të shkon të dhe vëllau i ti Januzi, i cili bie dëshëmor me 18 prill të vitit 1999 në Strofcë së bashku me bashkëluftarët Avni Klinaku, Enver Tahiri e Mehdi Fazliu. Nuk shkoj shumë kohë pas rënës të vllautën Jashar Jasharit, na vritet edhe vllai i madh Janez Jashari, zbashku me nipin ton Avni Klinakin edhe Enver Tahirin. Ata që kishin ardhë nga anë të ndryshme të Kosovës në një rënje të përbashkët, në ditët e para të lirisë, me 30 qershor të vitit 1999, me ndërimet e lartë të ushtarakën e praninë e mira qytetarëve, 14 luftëtarët e lirisë barrosën në një varë të përbashkët me varrezët e dëshmorëve në qabërat të Gjakovës, si shambull unikati bashkimit dhe i plijimit të madhërishëm. Kisha fatin historikë, që në një periudhë shumë të rëndësishme të historisë më të re të Kosovës, pra që atë luftës e lavdishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës, të një shumë luftetarë, e në mesin e tyne pata fatin të një edhe Jashar Jasharin komandant Durakun. Rënja heroike e komandant Durakut nuk ishte humbje vetëm për familjen dhe brigadën 142, por ishte humbje për krejt ushtrinë qëlimtarë të Kosovës, sepse ushtria qëlimtarë të Kosovës humbi një strateg ushtarak, strateg luftarak i cili e dëshmoj trimërin, guximin dhe aftësit e tina udhëhecëse dhe komanduese gjatë luftës e ushtrisë qëlimtarë të Kosovës. Jashari kalën pas vetës gruan dhe bit e bijat, Vlora, Vlorenti, Bashkimia, Mërgimia, Kushtrimi dhe Luljeta, të cilët ndjehen krenar për babajnë e tyre, dëshmor i kombit. Jam shumë krenare, si jam vajza dëshmorët, se baba, agja, edhe dëshmor tjerë se ka një pjetë për qitë liri se kemi sot një të Kosovë. Fshati Strofcë, luftës për liri ka dhënë dëshmorët. Jashar Jashari, Januz Jashari, Hamdi Hajrizi, Xhaj Jashari, Enver Tahiri, Mus Hajrizi, Gëzim Hasani, Faik Hasani,
dhe Nasser Hajrizi, si dhe martirët Etemi Eshari, Haradin Hasani, Jehona Duraku, Beherami Sufi dhe Evaz Hasani, ndërsa Hilmi Aliu edhe sot e kësaj dite konsiderohet i shtukur. Kështu që unë konsideroj që si kur të mos kishte njerëz si Jashar Jashari me shkallësi dhe me gatishmëri të plot për të rënë për liri, sigurisht që Kosova sot nuk do të ishte e lirë. Nëse përmenet lufta ushtrisë lindore të Kosovës, është e pamundshme pa përmend Adem Jasharin. Por nëse flasim për Artakollën e Çavic, është tejet e pamundshme pa përmend Jashar Jasharin. Trupi i dëshmorit Jashar Jashari pas përfundimit të luftës u rivarros në varrezat e dëshmoreve në Bletaj, ku prehet edhe sot pranë shokëve të tij dëshmorë.